Rritet në mënyrë alarmante dhuna në familje në qytetin e Beratit, kryesisht ajo e bashkëshortëve dhe grave të tyre. Sipas të dhënave të fundit nga drejtoria e policisë së këtij qyteti, në 4 mujorin e parë të këtij viti, çdo ditë një femër kërkon urdhër mbrojtje, pasi dhunohet nga bashkëshorti i saj. Ndërkohë që nuk mungojnë as rastet e dhunës në familje midis prindërve dhe fëmijëve. Në lidhje me këtë situatë alarmante të krijuar, psikologja Juvina Qevani bën me dije se shtimi i rasteve të dhunës lidhet kryesisht me vështirësitë ekonomike që po kalon familja. Mungesa e ushqimit marrë një shembull për fëmijët. Mungesa e të ardhurave sistematike në familje fillon që shfaq vështirësi ekonomike, vështirësi të vazhdueshme ekonomike, bëhet e padurueshme situata, fillon një rëndësi psikologjike nga të dyja palët, se si do ta përballojnë jetesën, se si do sigurojnë ushqimin e fëmijëve, se si do të shfrytëzojnë veshjet e tyre fëmijëve dhe zgjidhin si rrugë të shkurtër bashkëshortët dhunën, duke menduar se me dhunën do të arrijnë të mbyllin gojën e partnerës. Për të gjitha rastet e denoncuara për dhunë, organi gjykatës lëshon urdhër mbrojtje, por problem betet fakti se këto gra janë ende të riskuara pasi në shumë raste i tërheqin denoncimet si pasojë mungesës së një strehe. Varësia ekonomike dhe mungesa e një pune bën që shumë gra të dhunuara të rikthehen mangthit për të jetuar me një bashkëshort të dhunshëm.